Nderuar zonja kryetare, koleg deputet, kur në korik të vitit 2015 prezentova publikisht në media për herë të parë idenë e skanimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve për figurën, pasurinë dhe profesionalizmin, i emërtuar më pas si procesi i vettingut, si një komponent kysh të reformës në drejtësi, jemi sinqert, nuk e kishim parashikuar dot plotësisht për masat e një realiteti të tillë të dhimbshëm kalbëzimi në trupën e drejtësisë. Koha na ka dhënë shumë të drejtë për lishmërinë, standardet e konceptimit dhe hartimit ligjor të këtij projekti dhe procesit që e shoqëroi atë. Por koha na ka dhënë më së të drejtë për domosdoshmërinë dhe dobinë e këtij projekti etik, që po jep një kontribut të jashtëzakonshëm për të pastruar sistemin nga individ të papërshtatshëm dhe një shumicë edhe të korruptuar e të kriminalizuar që kishin kapur përfytë institucionet e drejtësisë prej 30 vjetësh. Nga kjo foltore dhe përtej saj, kam dëgjuar për vite me radh lloj e lloj akuzash e shpifjesh. Kam ndjekur lloj e soj delirantësh, që e vetmja gjë që mund t'ju thuash është fali Zot se nuk din çfarë thon dhe as çfarë bëjnë. Gjithsesi, këta mund t'i kuptojnë, se ca e bëjnë nga padituria, ca nga porosia, ca nga poshtërsia dhe ca të tjerë nga paturpësia. Por ata që s'mund t'i kuptojnë realisht, gjenden këtu mes nesh brenda në sallë. Ashtu si në vitin 2016, kur votbesuam të gjithë projektin në konsensus të plot. Mund të kemi bindje të ndryshme politike, por fakte dhe historinë duhet ta përcjellim ashtu si ç'është. E para, vettingu si zgjidhje ligjore ka pasur konsensus të plot politik, si ç'është fakt që nën presionin e opozitës, draftit kushtetus ju bën disa ndryshime ditën e miratimit të projekt në seancë, ndryshime me ngut që solën jo pak probleme në zbatimin e ti gjithë këto vite. E dyta, aneksi kushtetues dhe ligji për vettingun ish nështruar vlerësimit të Komisionit të Venecijave, dhe jo pak, por 5 herë në 2015, 2016, 2018, 2020 dhe 2021-shin. E theksoj 5 herë në Komisionin e Venecias dhe të 5 herët është certifikuar në përputhje me standardet ndërkombëtare. Disa prej kolegëve të opozitës thonë që ligji është miratuar pa vota tona dhe PS-e ka deformuar për mbajtjen e ti. Ju lutem jini të pak korrekt në artikulimin tuaj, pasi aneksi kushtetus për vettingun është miratuar edhe me vota tuaj. Ligji nuk është gjë tjetër, veçse detajimi aneksit është miratuar me votat e mazhorancës PS-LSI në Komision dhe në seancë. Po ky ligji deformuar nga ne, si pas jush, me kërkesën tuaj, i është nështruar gjykimi të gjykatës kushtetuese të kohës që preket drejt për drejt nga ky proces dhe është certifikuar prej tyre, dhe më pas edhe 3 herë të tjera nga Komisioni i Venecias dhe së fundmi edhe nga gjykata e Strasburgut, dhe kjo gjykatë e nderuar e ka certifikuar si plotësisht në përputhje me standardet ndërkombëtare. Ligji në fuqi, hartuar përmes ekspertizës vendase dhe ndërkombëtare, është finalizuar si një projekt legjitim, i certifikuar në disa filtra si standard ndërkombëtar dhe ka shënuar njërisi në doktrinën dhe praktikën e fushës. Andaj, nëse nuk e keni kurajon për të kërkuar ndjes qytetarve, së paku keni pak përgjegjshmëri të heshtni për këtë gjë, pasi me ato që thoni veçsa çimentoni akoma dhe më shumë në sytë shqiptarve iden se disa prej jush nuk e kanë dashur qysh nga dita 1. Ndihemi keqardhur që edhe në këtë rast, opozita zgjodhi rrugën e gabuar. Ju shmang debatit konstruktiv përmes bojkotimit të seancave të Këshillit për legjislacionin. Ashtu si veproi edhe kur ligji për vettingun u debatua në Komisionin e Pasaçëm edhe këtu edhe në seancë. Apo si veproi në 2017 kur hyri në çadër dhe e futi gjithë procesin në një spirale problematika zbatimi, dhe në një kohë vonese të ndjeshme të formatimit të strukturave të vettingut që solli si efekt zinxhir gjithë problematikat e mëvonshme të përkthyera në situatën aktuale me vakancat e krijuara në institucionet e reja drejtësisë. Vota e sotme prej jush për ndryshimin kushtetues është veprim i dur, reflektim i shëndetshëm. Është në interesin e procesit, por edhe në interesin politik të opozitës përballë qytetarëve dhe zgjedhësve të këtij vendi që duan të shohin një opozitë ndryshe, një opozitë konstruktive që ju shërben interesave të tyre. Jam i vetëdijshëm që në procesin e zbatimit jo për herë gjithçka shkon sipas ligjit, frymës apo gërmës së tij. Kjo jo vetëm sepse nuk ka dhe nuk mund të ketë ligj perfekt, por para së gjithash se në zbatim duhet vullnet i fort politik. Përgjegjshmëri, koordinim efikas dhe padyshim kryesorja dëshira për të bërë gjën e drejtë dhe të duhur.
Vërtet ne sot po miratojmë një nen të thjesht për zgjatja fati, dhe si pas me e po bëjmë absolutisht gjën e durë në çdo pikpamje, por fatkeqësisht kemi humbur një shans të mirë për të treguar sinqeritet dhe përgjegjshmëri ndaj këtij procesi, pavarësisht kahjes mbështetëse, kritike apo kritizere ndaj tij. Ishte momenti pas 5 vjet proces të reflektonim dhe debatonim së bashku rreth tij dhe dëshmonim se ne duam realisht të proces, se duam jo sipas interesave tona, apo se na i kërkojnë ndërkombëtarët si detyrë shtëpie. Ne kemi për detyrë të japim përgjigje qytetarëve, të sqarojmë ata, të informojmë për shqetësimet e ngritura në publik dhe të adresojmë sugjerimet. E kam kërkuar në vijimësi këtë analizë dhe më vjen keq që kjo gjë nuk ndodhi, pasi sot do ta ngrinim këtë debat parlamentar në një start europian, për te shernajës politike, ku qytetarët do të mund të shihni realitetin e gjërave vërtet nga këndvështrime të ndryshme, por me prekuptimin se si mund dhe duhej të ishte një proces edhe më i mirë. Padyshim, procesi i vendingut për arsye tashmë të minjora është i jashtëzakonshëm, me rezultate mbreslënëse, i realizuar me përgjegjësi nga komisioneret, stafet e tyre mbështetëse dhe asistencën e ONM-së. Njerëzit e përfshirë në këtë proces, komisioneret e të tre niveleve, por dhe stafet e tyre kanë bërë një punë tetë voluminoze, me shumë të panjohura, pa një praktikë të mëparshme në këtë fushë, por dhe në një presion psikologjik dhe verbal të shumë fisht. Duke i njohur këto merita shumicës prej tyre në KPK, komisioneret publik dhe veçanërisht në KPA, nuk kemi se të mos pranojmë se disa ndër ta nuk e kanë merituar këtë përgjegjësi dhe me mungesën e integritetit dhe ndershmërisë publike kanë cënuar vlerat e këtij procesi. Ky është fakt që më së pari ne të gjithë këtu, të dy krave, duhet na bëjë të skuqemi për zgjedhjet e gabuara që kemi bërë kur kemi shtypur butonin për ta. Gabim që kemi bërë dhe me disa zgjedhje në KLP dhe KLG dhe që mesa po shoh edhe sot vështirë të ndajemi kjo praktik nga kjo praktik me qasjen që kemi. Ne këtu, ju, kemi votuar për ta, i kemi zgjedhur ne, ndaj duhet të ndihemi realisht të turpëruar për disa nga zgjedhjet e bëra. Duke njohur këtë përgjegjësi dhe duke reflektuar ne jemi të vërtet me qasjen ton ndaj këtij procesi dhe kryesorja, japim akoma dhe më shumë besueshmëri vetë procesit. Të nderuar kolegë, padyshim përgjegjësia e parë dhe kryesore për zbatimin e reformës në drejtësi na mbetet ne majorancës. Qytetarët na votuan në 2017-ën për iniciimin, drejtimin dhe koordinimin shëmbullor të kësaj reforme. Dhe përsëri në 2021-shin ata na ribesuan për një mandat të tretë, ndër të tjera edhe me shpresën se reformës do të shkohet deri në fund dhe zbatimi i saj do të eci në frymën dhe gërmën e shkruar, standardet dhe qëllimet e përcaktuara. Padyshim ne kemi bërë shumë në këtë proces, por lisë të bëjmë akoma edhe më shumë për të vazhduar një proces vettingu me ritëm më të lartë, me standardet harmonizuara dhe kryesoria me integritet dhe objektivitet. Procesi ka shfaqur dhe probleme dukuri që meritojnë vëmendje. Raportohet se ka probleme me ritmin, me shpejtësinë për çështjet prioritare, me vonesat e pajustifikuara në afatet e gjykimit, deri dhe zvarritjen e qëllimshme për disa prej tyre. Ashtu si kundër, ka persetime kryesisht apo edhe akuza publike në disa raste, për disa komisioner të veçantë për cënim të panshmërisë, objektivitetit, për gjykimin me dy standarde në shtrim ndaj presioneve të tjera. ONM mund dhe duhet të luante një rol shumë më proaktiv në gjykimin dhe ndëshkimin e praktikave të tilla. E vlerësoj shqetësues faktin që për disa komisioner, për efekt hakmarrje dhe shantazhi, janë iniciuar kallëzime penale, që mbahen prej muajsh pa veprime, dhe përmes tyre tentohet të ndikohet në vendimarrje të caktuara. Ju kërkoj publikisht institucioneve përgjegjëse të monitorojnë me kujdes këto praktika dhe të përdorin gjithë instrumentat e nevojshme për të frenuar praktika të tilla korruptive dhe abuzimi nga prokurorët veçantë. Këto dukuri në asnjë rast nuk e zhbëjnë qëllimin dhe arritjet e rëndësishme të vettingut, por meritojnë të analizohen dhe gjykohen me përgjegjësi e maturi, si domosdoshmëri për të përmirësuar më tej këtë proces në pjesën e mbetur të tij, por edhe si reflektim për kohën post-vetting që të parandalojmë rishfaqjen e fenomeneve të tilla në të ardhmen. Në vlerësimin tim, bordi ndërkombëtar menaxhues i këtij procesi do duhet kishte dëshmuar një rol më proaktiv në proces, por është fakt se pa ta, pa ONM, ky proces nuk do të ishte ky që kemi sot. Duhet ju jemi realisht mirënjohës Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës veçanërisht, pasi janë duke luajtur një rol kyç për besueshmërinë, integritetin dhe standardet e këtij procesi, por dhe për ta mbrojtur atë nga përpjekjet e parreshtura për delegitimimin dhe deformimin e tij, ashtu dhe nga ndikimet të palishme e korruptive apo interferencat për ndikim interesash personale. Ne duhet të jemi gjithashtu shumë mirënjohës shoqërisë civile, dhe veçanërisht rrjetit investigativ BIRN,
disa organizatave si Komiteti Shqiptar i Helsinki dhe Instituti i Studimeve Politike, që në vimisi, përmes raporteve të shumta kanë monitoruar procesin dhe kanë ndihmuar atë të orientohet drejt, çka përbën një shembull dhe mbështetje të mirë dhe për vetë kuvendin për treguar një rol shumë efikas në koordinimin dhe monitorimin e reformës në drejtësi. Siç e kam theksuar edhe më parë kur jam shprehur për reformën dhe zhvillimet e saj, personalisht vazhdoj të besoj fort te reforma në drejtësi, te tashmja dhe ardhmja e saj. Është koha për të rikthyer drejtësinë e munguar, drejtësinë e mohuar. Por është koha për të reflektuar edhe ne, të gjitha krahët në këtë sallë. Ju lutem, kam mbaruar kohat, lutem, përmbyllim. Në drejtësi gjërat me pushtetin e tretë, pushtetin e drejtësisë kanë ndryshuar. Nuk janë më si më parë dhe nuk mund e nuk duhet sillemi me të si më parë. Ata që e duan, siç e kishin dije, ta harrojnë pasi i vdekuri nuk ngjallet më përveç se në ëndra. Ata që e duan edhe nesër, si dije, me keqardhje përsëri ju them se nuk pas kanë kuptuar asgjë nga ky proces. Gjithsesi, më mirë vonë se kurrë. Faleminderit. Faleminderit, fjala për...